Mirëmbrëma, mirë se erdhët në It's My Love 28. Edhe dy misione dhe në fund, do t'i bojmë 30 në këtë sezon edhe do t'a përfundojmë It's My Love sezonën e parë. Për sezonën e dytë, gjithë ju që jini të interesun me qenë pjesë e këti emisioni, në sezonën e dytë do t'pranojmë vajza dhe djemë të ri, beqar dhe beqaresha të reja. Të gjithë ju që do një me u paracit, ju lutem në këtë Instagram, Kotori Antigona, e dërgoni një video selfie 2 minutë që spjegoni vetë vetën kushini, që që kini emnin, sajnit me vjetë, prikajt vini, a mu një marë në pështin gjatë gjirimit të misionit, e shumë informatat e tjera, pse do një me marë pjesë, gjitha sa ma atraktiv që t'keni për vetë vetën, në këtë video, do t'ju jepet mundësia ma shumë që natë ju thirim. Pra qiten 5.000 vetë, ne i thirim 100 kretë, pi 100 vetë do t'i zgjedhim 10, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pra, që fse ti do t'jesh në sezonën e dytë këtu, bashkë me ne, është pikërisht faji jot, sepse ti e ki bo vetën me qenë këtu. Qofse si e, prapo është faji jot, sepse si ki bo vetën me qenë këtu. Faleminderit, bravo. Sonë të ju themi mirëmbrëma, spori analistave, zonja Antigon. Unë e kom vrejt në gjirimin e kalum që e kom këthy kokën shumë kate, kështu që kësaj radhe për shof kamerën, për shëndetje, Valjan, mirë se keni ardhë gjithë, mirë se ju kom gjithë gjithëve e me tutje. Shëndetje, Valjan. Një, dhe mund, tash për shumë me sezonat e reja, që do të bëndë. A keni fillu me omërzi që po kryet kadal-kadal edhe kjo sezon? Më thonë drejten, po shëqë edhe tjerat që kanë dollë për emisionet, i kumë pa që kanë posë edhe kanë kajtë kogja shumë, për shpedi. Normal që po mërzitën, po shijet. Dje mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Sëtë ku këtë manë qefë, jave në kalune kini qenë pak të mërzitën, sepse dolja e Steve-it ju ka mërzit shumë. Kinesë të? Po. Qika mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. E dini që jave në kalune i patem dy dolje nga vojzat, njona dulë për me u bo qift jashtë emisionit, ndërsa tjetra, dhe sa unë isha duke ja këthy dhëraten, nuk di gjovi që këm po që o të dhonë dojeshe dhe të thonë po dalë për emisionit, se kom një asë pse ka thonë për arsye shëndetësore, e kom ndërprej me kasë, kom lona stakime këtë javë, sepse nuk kom dosh me u zhvillu lojnat jashtë kontrolës tonë. Tash, lojnat a bohen, a nuk bohen, e vlerësën ju vetë. Na spaku pikon ditë tonë, ashtu i shojmë disa për njajeve që ka bohen këto. Ashtë, janë emisionet e fundit, edhe se cilit të nëtën që në emisionet e fundit, do të kemi kësi befasi dhe matutje, po presë, sepse do të tentojnë që në emisionet e fundit të bojnë ka i dalje kështu të shpetë, ose skandal, ose qka do që të jetë, që të përmenën edhe gjatë verës. A muin ma rritër zgjidhe të nëve n publikun së në rajme, kemi thonë edhe jave në kalune. Ndërko me Tinën kemi folë dhe Tina mund është me uspigun është ta. Mi mbroma Valon, dishta me thonë se unë atet e kom marrë një vendim për para diqet, nuk e kom ditë që a ka me ndodhë me jërëzën me Steven, po më ka ardhë pak në triherë makinojnë fjollën, s'ku mujtë edhe me thonë, po erë momenti që e thash, edhe nuk e më kini për cilë mirë, normal, po e si në thot që të shkom i mirë, kom qëtë me dole dhe keq. Edhe e kumë vrejtë se busqe që aja me mungon këto. Për këto, na nuk lejoj me marë vendime të gutshme, edhe pikrish pëse u përfundu emisioni, Tina ka reflektu. Jo më të i hatër i dikujna, shumë. Nuk e di, dhe të ashoj ma të rikuj, po Tina ndërko ka reflektu, ka po që e ka po një vendim të gutshme, s'ka pas arsye qysh ka thonë për arsye shëndetësore, po, në fakt, nuk ka të bëj fort me arsye shëndetësore, sa ka të bëj që pësë arsye shëndetësore është edhe stresi që e ka përjetu javët e fundit, prej takimeve, prej ndjenjave, prej shuarjes e ndjenjave, prej përzimjes me konë me zgjell dhe konë me lonë, do të me bërtet babë e nonë. Me thonë për daljen e Tinës, ka qenë një vendim, besoj i gutshëm edhe i Tinës, qëfar do loj vendimi që merret mena një ditën nuk është i mendu mirë, gjithësësi nuk është që e ka pas vetëm Tina këtë loj vendimi, shumica kandidatëve këto ka im përjetu ka i herë atë pjesën kur ka im që dorë nga kjo. Unë kam insistu që Tina mu kësy me të kalëzut drejtën Valen, sepse mendoj që e kam meritu, nëse kur gjithë tjetër kam meritu një dalje pak ma të bukur për i kësaj skene.
Edhe unë po thëmë, ke bo mirë, falim diri që e këthy. Falim diri për ju. Valjo da, ke po një sanë? Urna. Dole vetë, këthë janë vetë. Mirë, kërsoj është me një vetën lullë këtu pjesë e kësoj. Ti vetë po këthejesh. Na i namësu me këta, unë së mëj milion për shamë. Valjo, të të mungaj. Se ju s'keni zamur, lo, unë e kam zamur. Shajmë su të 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 Dhe më thonë, këjtë emisionet me irëshu për 2 minuta, lullin mundi mi pa vetë si ventilator. Tu hje të dalë, tu hje të dalë, tu hje të dalë. Sepse kanë punë me zveti, nuk janë të interesun me nëngu neve, po janë të interesun aty me bohaj gara me zveti. Po dhe lulli ventilimi, por dhe një tonë. Po po, e një të po nuk e në gjove. Jo me po lullim pas se anës ka rëllëshu, thot ashtë nuri ma i ca lirim që e këmë shuën, e kallë zaj bilë. Jo me le e lo ma i ca. Këmi le e lo, se zma, le e për një x përsa. Jo, për kushon, do është për mundën e mi. Tina po thot që është këthy edhe për një përson këto. Për për? Jo, jo, ka dal ka dal, apo të shkan vend vetë, uro. Gradualisht, gradualisht. Po pra që për këto tri emisione mundet me pas dhe shkan? Si dijet. Ka nisë me u shmi akop zemën, mas ja ke thuja. Ka nisë me u zhvillu dhe shkan, djem, mas 28 emisione valas, keni mësu që duj me randë me fol? Urna? Për tri javë, a mundet me u zhvillu dhe shkan? Si dijet, mërë. Mas i su zhvillu prej... Me kanë. E. Vën me dit me kanë. Për ata t'jo është? Ja, me mu, ja. Rran është. Dordi është vetë si analista dhe nëzit si debatë. Si analista dhe gjuj kundja. Po? Kësha vetë për i me për kanë. Që, që? Ka zonë, atë se bashotëm... Dy karri ka takim, 2 minush, Bajrami Tina. Bajrami Tina? Kanë me po. E fëse unë... Hadjë lutem. Qu, hadjë. Dhe sa të bojnë gati karrikat për dukin e vajzave si gjithmonë, po edhe për grimin e djemve, për flokët e vajzave, për make-upin e vajzave, për kujdese studio Valiria në Vranjevst. Në kodrën e trimave, aty të trafo Vranjevcit, një studio gigante me frizura ma moderne, grim, make-up, dhe shka italian këtë stili. Faleminderit studio Valiria, ju, miqtë të dashur, gjithmonë ja bëni follow sponsorëve tonë, sepse ata ashtu e shohin që kanë të drejtë me na përkra, kanë të drejtë pse na ndihmojnë, sepse na ja u kthejmë me reklam. Ata na kthejnë me punë, ju na ktheni me shikueshmëri që çto shkon kjo punë si puna e industrisë së dasmave. Dy vet martohen, 4000 vet marrin pore. A muzikanti, a kamarieri, a tupangjia, a kuzhinieri, a ai që shet letra në banjo aty, a elektricisti, a ata që qesin tima, a kret, dhe më thonë pse dy vetë martohen. E na pikrish për me e rrit industrinë e dorsmave, jemi na që përmonohem me bashku gjendë, më bo në e dorsë me përnu 4.000 vetë. Po e presë. Bajam, shkun 30 sekunda. Përshëndetje, Valentin. Përshëndetje. Qysh kalove? Mirë, të. Qemi dhe dhonë, a më nësh një përgjigje shkurt për qëta që e thove qëtasht? Po, në esan tjetër më mirë. Qa me thonë? A kina esan që me më thonë që s'ke mujtë me më thonë dhe rësët? Që s'ke mujtë me të thonë? Ma si kena këput. Kon... Dhe më thonë po dhe më këthy ka takime që i kina pos mërë. Pa. Pëlqimin, okej? Okay? Të kësha vetë, shkorta e ke pos, Ndaj teje, ti e dinë edhe vetë këtë sanë, fillim u bënë këtë i tërsanë, po me kalimin e kohës e kom pasë ma shumë si shokë së mëjtë. Okej, okay. Kush po tërhje këtë i tashtë? Me të regua? Po, nërmarë, ma se kena posë ju mëre, pëse të legë. Thashë, unë se ka problem. Unë përqë ato insistova me kalzute se mojta pak i me, thashë mos jamonën e qyshë. Ja, nuk jetë. Okej, më nëshme kalzu? Jo, së të regaj. Kalzoj. Jo, jo s'bën. Su mbjet lek mos u thot. Edhe numrohtë kam shok, ti kam për mas u mojn. Shok për mas. Ja pa gjone, kalzoj, a mundesh me kalzoj. Ja s'më me tregu. Po kry emisioni mont, çka do të më di. Po çka ti të bëj me emision? Çka? Pse më shka me gazetën Index? Jeni vënë edhe jashtë emisionit. Po, okay, po kjo, apo nisi të emisionit, është në emision ai. Apo mërzit, ti apo mërzit është. Është në emision. Jo, jo, është në emision ai djali.
Po jo, jashtë emisionit nuk është. E, po okej, okay, ja vlen me kallëzu, pra nëse është emision, thash na një jashtë emisionit. Po ti apo çelë zona? E, ajo është pjesë private, por shaq, këtë e kena publike. Apo çelë zona? Ti do të më dini. Çi do po çelë s'po të kuptoj. Po çelë as po bën ç'kjo? Un po besoj që ka të drejtë me xhelozu sepse ka pas një pun rregullash, po nuk po. Jo, amone fillim i kallëzova që mojta i mët, okej, që mojta i mët thash atë rastësisht mos jamone. Apo ti qysh seriozisht po ta thon kështu? E tash nëse është në emision ti kallëzove. Po, e nuk është punë gjelëzije kjo për shembull. E 100%, amo. A din ti kështu për afërsisht? Jo, ne mua mja mrrot në qysh, amo, kisha thon për shembull për. Si, e kush? E keni bënë lojë interesante me këtë konkurrentin e ri, ja ke marrë mendën me Petritin, po. Po, me Petritin. A din thash për shembull, so kur gjon e respektoj ato, okay, okay. Normal që do. Po thash nëse, amo i shkon lojë 100%, edhe ajo po. Un kisha pas shef me fol për ju dy, edhe ashtu. Ato dhe këto pëlqime të loja s'unën më kanë. Çetoja lypa tani me rrugë. Nuk mundën më kanë këto pëlqime të loja. Okej, mjafton. Mjafton, unë sun zerra kur gjon valën, çysh mjafton. Po, për 2 minuta ke shumë me lypse ende më shumë. Atë vjen edhe 2 minuta. Shumë lypa valën. Po sa u bë. A ki diçka më thon, urdhno? Çka më thon çetor sa unë kallzova akom pëlqimi kështu. O Bajram, atë. Ndaj me. Atë kallzoi diçka. Sa te den. Sa po se di unë. Atë kallzoi diçka. Ato më kanë shokë shoqë me mua. Po ju. S'ku marr për shokë shoqë këtu. Po ju. Jo, s'moj me po njët nuk kam shoqë unë, faleminderit. Tom. O. O Bajram, do bësh marrim. Na se paku nga ky takim pritëm se mos po nxjerrët një takim tjetër. Këta leqe kanë bërë shokë shoqe, po as shokë shoqe tani jo. O Petrit, shumë i lutem. Po shokë shoqe unë thash Valens, pranova. Po, pranova. E poshtë nuk pranova. Na Petrit, se janë për dashuri, jo për shokë shoqe. Për një madarda? Ja për Igore Valen. E pse dart ti? Nuk kish prej dashuri këtu, po kish prej dashuri jashtë emisionit, a këtu i armi për shokë shoqe. Se s'm ka vit më shprej. Për 28 emisione ti s'ki kallzu për çikat interesim, ti ki kallzu interesim për dashin, më kallzu që e ki shok. O Valon. Ti ardh me kallzu që e ki shok. O Valon. Ha. Më fal, se Dardi ka kallzu për 20 dashnorë të mi, kështu që për një gjë ka kallzuaj. Edhe nuk kam 20, po kam 800, betohem. Mos i mohodha ata 800 tjerë që kam. Për Zotin po. I kam 1000 gjithsej. Erdhë. Për Zotin, i kam kështu vende ndryshme. Perdhë, këtam perdhë. Kujdes me fjalorin. Ndërpresim me fjalorin. Ndërpresim emisionin. Kujdes me fjalorin. Ka zafore kon. Kthehem në emision. Dardi kërko folje. E nola për ty. Që i tha, që i tha? Kërkoj folje, mas në i folj shka dush. Jetë jo li mirë ti. Folje, pro. Po e Inës, du me thonë. Për Inën Masanej, kur të foli me Inën, po, do të bjetë tema, po? Amo, tema, u komë, së ma shumë të Inëa, se Inëa ka ofendu në rap temin. Po? Ka prej ka Agnesën, du me ditë, ku pe den kja Inëa sa vjetë i ko, a ku mërë me dhuna, qyshe ku mund, e ku mërë rënë ato. Inë? Qëta u se e ke përmenë, se unë jam ku të bo të full me gonë, e se këshani. Okej. Okay. Si pike dit. Por, po? Ti ki ofendu femnat që kanë thmi nuk i merë kërkosh. O, e ti qa përzi? Unë ta kom këthy, ti e katunarë në kry. O, Agnesën, pëse e ke përmën? Në falë që të këmë thonë katunarë, ti e i prapa mbetu në kry tondi. Edhe kanë keshë kuptu njërës tjerë se krejtje në katunarë. Edhe të këmë ta kom lirë, ta kom lirë, më falë, jam të të ofendu, kësh me ditë ofendimin edhe... E qa përzive ti në Agnesën, që të se s'ke pas kur gjonë e shnevoj, ngëj shpak. Ti masfori s'ki nevoj me përmen heq Agnesën. Për vjetë e dina sa o konë qëtu, si ka masfori 15 vjetë, për i ko 17 vjetë, do shi me ditë publiki 17 vjetë i ko. A kupe, pse ke, aja qa ka rëk, o në dhe me ka këmur Agnesën me dhunë. Jena kumë të bo debat. Nevoj me i ofendu femnat që kanë thmije dhe si merë kërkosh. Do të flasim edhe këtim. Do të flasim edhe këtim. Nuk ta kom ofendu. Nuk të kom ofendu o njeri. Së duft Agnesën më ma përzi kur gjon heq. Po, shumë e vërtet, kërkoj boj. Mirë, mirë, e kuptum nuk ta ka ofendu, se kjo u ardhë. Nuk e kom ofendu, o njeri. Nuk e kom ofendu. Mirë, ta shlem njerë. Nuk e di cilë njerë e mori për ofendim. Po, ti ta këna që vidon, te e di ma mirë. Vesh një moment. Edhe kësojnë e këna kalzu. Duash, Dardi, duash më mëngu kur të folje.
unë për të thëmë nuk ta ka ofendu, sepse na kur kemë bëtë dorshmen tonë, këtu i në ardhja këna bu për herë të tanë, një, e dyta, që fëse i ka thonë 15 vjeqare, së ta pas ka ofendu, po vishtë që ta ka bonu se në matë, ka thonë do këtë dhe me femë në të vujin, mi ju thonë që për do këshë mare. Vishë ta ka livdu. Mirë. Përzime e erëzën kërgjohë, ose ti përshka i ka hi fjolla me përzime e erëzën. Ti mu duhë më më thonë. Ti ki thonë, nuk e merë asë në Kosovë, asë në Shqipin, ti mori i fatë që kanë të mi. Oshë ti me veçanta jo? A ka mërë qaj qytës juko? Po ti dush me folë për qatë a dy persona, jo me përshqi Kosovën edhe Shqipnin. Po jo, po nësë jo me përshqi krejt njerëzit. Jo, nësë përshqi kona. Jo, ti ki ka mërë, ti ki përshqi krejt njerëzit. A ka mërë? Po i kjo ka ptiki për shikrejt njerëzit. A ka mërë, a ka mërë që i përsa. A ka mërë e mërë së më intereson, po ka njerëz që i morin, s'ka një që. Oke, folim që tim, pra. Dështu qaj plan që e ka posë. E folim që tim, vajza dhe djemë. A është fjallëron që ka folë dardi, du është më ngu që nuk bënë me marë. Po, do t'a diskutojmë pra këtë tim edhe pse s'është në rëndë. A mo ka una ju, s'është e folë, po. Ka una ju, se personalisht thuj. In, klutëm ta shmëran. E shë se dardin se kom po asë njerë kështu kaq shumë serios edhe po me këtë tënë, po kuptën. Në biset, gjithë herë ka morë sënët jo shumë serios edhe me hajgare. Nuk është që ka vënduaj, edhe thadhe edhe Valonia, po kuptën. Ti merre pak ma pozitiv. E din krejt, va, e din dash krejt. Skip se, një sekund. Ti mas po, dash e këni po ju dë, se do mas, e këni po ju ka, ja ka qu Agnesa Valon, ma lu, kës, ja ka qu Vidon, që ka vëndu. Se u përhoj, qaj përsen. Nalu pak, nalu pak, nalu pak. Nuk jam për më të kundushtu shka po folti. Jo, ka familja jem, s'ko kërkush më prejk. Ku ta prejk, ja unë këtu më para në këtë njerëzve është më tho 15 vjeqare ku për dinë kja është ofendim aja 15 s'ko nevojnë u kuptum 17 i ka së është mërëndësi kush do me folë për qashtjen e temës që Dardi ka qenë me folë se 15-17 kush do e së është temë jo për temën tema është kështu vajzat të cilat kanë fmi dhe më thonë Dardja i bindu që si merë kush. Qysh si merë më rrëzë? Se cili me ramë, me ramë. Pabim është Dardja, se kur dënë dikush, jo një thmi, dy pa dhe me katër të merë. Kur dënë dikush, pa i që të dënë, edhe nëse s'ki jetë të merë. Falim dhe, duane, shumë gabim. Kisha pas shef me diskutu këtë temë, po përdu për i djemëve pikrish, sepse djemë do të tregojnë, a pajtojnë me qatë mentalitet. Djemë dhe është më ndryshë. Përmendimin tem, Dardja o gabim këto. Se pikë sporit është një jazë veta, po kuptën që ishë, ku të shërru dhe taj kopja smija, dyfmija, është të ndoma, kopja të rosë, në përshamon di pjatë rosë, që edhe me 2-3 fmi janë lidhë me qaqika dhe kanë me të përjeta, po kuptën, po kjo nështan është pak i rrje dhe së përdi isha me thonë. E mëndar nështu, për ty nuk ka problem, Lull? S'ka problem. Po, Berat, unë dishëm ju ndërlidh këtë me dyve, domethënë dy ti lo pak fajtor edhe ina si mirët me dorën se kjo domethënë shoqërora atu e ka as ko lidhë ai ko 15-17, po kë ka kuptuar pak natë të vetën, edhe nona ana sill tas po për inën domethënë që ka thonë kë nuk e merr me grot, domethënë nuk ka pengesë kur gjoni fëmijë, fëmia me lot, që Angel është i pafajshëm. Pa marr parasysh për kanë veç se kanë debat që e kop me inën. Domethënë nuk ka që tash nëse nuk e kanë lidhje të mirë. Ka pengesa, ka probleme, ose maltretim për një gjërët normal që ndohet sa vunë. Këtë akum të nënë për një epizod më mëte. Ti nuk e ki problem? Jo, nuk e kam problem që ose du, mi aftë me konë shqiptore, a ko thmija, asko nuk ka pengesa. Dhe një dikush tjetër për gjemve me folja, a keni atë problema, a keni kësha pas shqip, që cili me disku? Farë punë në valjanë, nuk kisha pas qef. Mëse bëni vishë për atër publikë. Jo, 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 shumë sinqerë. Sinqerët jam të fullë edhe unë, po shumë. Kisha thonë që nuk mujnë asë, kisha mujtë me gjujta si parloj para gjykime, po mire tha Berati, unë e fajsejnë këtë rast, inën dhe me thonë që ja merë për bozë fjollët e Dardit. Dardit është i ri, dhe me thonë, ashtë e kjo martu, po halonë ki ka kopa të senet, dhe me thonë... Jo, be, o bejram, se i vjerë ranë... Qështë i analizën kjo e kohë të njërën e vetë, valjen, tash dhe me thonë pëse thëtë kjo... E përmen në fakë bobën të me hanët në i senë... Më së fërë, më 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 Valon, gru e ka, normalisht gru. Dhe se ka dolë mikotronë, po gru. Po nuk o konë asina që i ka thonë dishka, po kjo veq e... Nuk ka përfundem që i këtë me posë fjalia përfundem, do me thonë. Kjo veq e vazhden me dardin, do me thonë, përfundem nuk ka. Kjo do me thonë da deri mas nesre, dej për vitri rrimës. E ka morë, për shambull, që veq pak, e ka morë si pik do, për shambull, shka dush më nëshme ofendu, po kër vje punat e familja, për shambull, si te gruja vetë, kë prejkot shumë dhe delpi kontrolës. Qashtu është shumë regull Dardi që e mbron grunë tane, po më pëlqen shumë, vetëm dije që e ke përmen fëmiju në erëzës, edhe ajo është familje,
vetëm pak të kryonë. Vetëm pak të kryonë. Po bërë është erëzës, jo e inës, erëzës. Vetëm pak të kryonë e dardin. Po. Dardin. Vetëm pak të kryonë e dardin. Falë, Antigonë, si të dhe përë. Mirë. Qiki prej. Ti mund është me folë vesh për vetën tonë. Okej. Po ve qika, nuk kini tu angu dardin. Nuk ka thot, unë i kërkoj folë, thot po qashtuat e na. Duj me ngu edhe dardi, nuk po e mbroj, sepse mentaliteti ti nuk ka mentaliteti mirë, po kjo a ka kalzën që rritë qatë frimë, edhe të boj më ranë, urno. Nëse dikush nuk donë mi apërmen grunë, atër do të me kuptu që s'do të mi apërmen dikuj edhe fminë. Në këtë emision, është përmen ma po arë fmija i erëzës, mas ne është edhe ajë fmija e shekët emision dardi, edhe ajë ka erëzën nonë. Dhe më thënë tia ke përmena ti nanën. A përden, dush me pas parasysh që nëse ti jenë gjendje dikuj mi a përmen nanën, atër dhije që dikush ta përmen ty edhe grunë. Me qenë se une nuk e kam pa që Agnesa ka qene preku në këtë, njerëzit mundën me këput video, me bo, se njerëzit atë punë kanë, po nuk e kam pa që është ofendu me, nuk e kam pa të arsysh me pse po thu që është ofendim nëse i thot një femnës që i e re. Nuk e kam pa ato të arsyshme, me gjithat ti ke drejt e ke mentalitetin tanë, e ke edukatën tanë dhe mundesh mi përjetu ashtë tanë. Plus, Ina kërkoj falje pse ja ka fut për vjetë, po Ina nuk mundet me kërku falje për mentalitetin tanë, sepse s'është pajtu. Shumë bukër. Unë kërku falje për Agnesën. Dikush tjetër për i vajzave, dëni me folje për këtë temë? Nëse jo, jesha këthyt e takimi 2 minutës i Bajramit edhe Tine, sepse tema temen po nxerë, edhe kësha pas shef, mas pari dy analistat, ma ndë edhe ju, që ka ndodhin këtë takim? Takimin e Inës, dhe më fakt Tines edhe Bajramit, Bajrami e po që insistoj kogja shumë me gjese kush është ai që ka me pos dhe më në takim të armën, unë i bjen që mëse pos një vetë besim të një themën, kur i banë të pytje, kush është dhe më dhe naj që ka me pos takim, normale, s'ki vetë besim vetë vetën, pse ti sot dhe pak, kur je për bolë më një femën, nëse ti e po që si e luqë rëllë në dashurunit, në fakt edhe në bosë tjelev që i bandit dugu si dashurun, por nuk po e din me shprej atë pjesën për me deshën po një femën për vete, për këpëtën. Ti mundo bile mi fëllët mira, afroja, asajna dhe ato 2 minuta takime shfrytëzaj për të mirë, jo më një drejtën njajtë ajtë fëllë i fëllë prej fillimit. E kanë kime zjedhë, kush është që kime zjedhë, do mëndë s'poshtë diçka që asë nuk da interesim dhe që pytje thjeshtë a bajka përve. Mu më dëgë që thjeshtë, o këtë djallë, s'po folim përgjësia. Se edhe mande Antigonë. S'po folim përgjësia, ma thjeshtë, nuk është që përgjësia me bo një femën përgjësia. Nuk pat e one interesim. Se shumë analisti i mirje, po ja paske huqë të. Nuk po ta unë interesim për ta. Një sekundë, vishë të foli. Fjallë, një sekundë, ja paske në gullë, që e përmena të gjallë. Ja, një që mërët e se di, ja nuk thashtë është. Ma pasu ishte se di dhe valoni që pële janë. Ja paske huqë. Unë së pas nani, nuk të dani. Analisti mirë, thashje, po që të thashja paske huqë. Punën me Valentinën, ti bishko se kome pëllë drejtëresha, nuk pat interesim. Po neve që e lypa përgjigjen se kush është ideali. Nëse është që s'ka interesim, pse e lypa përgjigje? Qysh? Pse e lypa përgjigje? Qysh përgjigje? Ka ndoshta... Po e kojë në ashtë i veç për muë, po edhe për këta tjerë, se në emision kja ideali. Ka ndoshta gjelëzia ty, pa ka këmare, pa dëshprim. Unë e bashkë dhe lemi të nësej... Nëse ka gjelëzit për tonë, luftat për muë. Fash jam të full vetë jam. Fash nëse, është i emisionit kalzue. Apo kuptan? Lenon vetë foli veç pak. Fash nëse është i emisionit kalzue. Nëse nuk është i emisionit, nuk e ki për detyr me kalzue. Dhe me thonë, a i kene emision që ato më interesën. E kuptum, urna Antigonë, tash folim gjithë. Mu me të thënë drejtën në emocionoj takimi i këtyne dyve. Pri momenti që Bajrami nuk pranon një shoqni me Tinën, unë e kuptoj se mas dashnis nuk mundet me pas shoqni. Dhe kurse Tina pranon një shoqni me Bajramin, kjo më fletë ma tjepër për atër që kanë dinë Tina për Bajramin edhe Bajrami për Tinën. Më parim, Bajrami nuk e pranon që ka qenë gjelozi, po unë e kam edhe përvoj, po edhe i njof raportet në dërë njërzore, punoj me ta. E kuptoj që një moshkull, kur është i interesum, për qka do, qfar do loj jetë e të sajën, ose të ishit, ose qfar do loj që përqimi i intereson gjithë shka lidhur me atë njeri, vetëm interesimi ytë, se kush është taj që i përqen erdhës, për pikpamjet e mija, flet vetë, erdhës në falë Tinës, kalzan diqka për ty,
edhe kalzon mos interesimin e Tinës për ty. Hadë Lun, po edhe Luli Berati edhe... Okay. Krija një. Krija. Me sa po shone, do me thonë, Bajron me pojnë si... Mikrofonin. E dënë Tinën, po Tina... Kjo Bajron me su të kuptu, halo, pse Tina u largu ka të shpet për Bajron me, da, po kuptan? Nuk u të mujtë me kuptu pse arsyen. Ta është Tina e ka ndru komplet një menem tjetër. Unë e di ku ka kalu, edhe e di ku shqipëlqen, po nuk me thonë, ma minë të thot vetë. Jo që e thëmë në që së në dorit, jo, jo, o që, me të foli, o folti, që? Petriti, toni në gadi, me jo, se nërë bërë, me thonë që jo, në shqipë ditë, toni në di, i por e këmë zbulu. A mo veç... Në të tjesht, a ti përti ditë gjërat. Në di, veç o në di. A Petrit, u shkrivo, a Petrit? Veç, Bajromi... A shkri është dhe te? Bajromi në mëstin, mëst shkon mu mëstin, nëse Tina ka ndru komplet me nëmë, dhe kështu që në të mesin shoke, shu. Vla, statistika të valon, o valon. Dë sekundë të amorë më fjallën se së mbëllën kjo gjera këtu pa, pa e thënë. Statistika të shumë thjeshta. Tinës nuk e eci loja me Bajramin, tash i për të vazhduar loje normalisht i duhet që të bëjë një imazh tjetër për publikun. Normalisht me Valonin nuk intereson se e ka shok, janë gjithë shoqni bashk, i vetmi personi ngeli Petrite. Unë nuk e marr vesh një gjë, domethënë. Se unë e kuptova që kur ata të dy po bënin takimin dhe kur Petriti po qeshte nga mbrapa dhe e pyeta Petriti shumë i lumtur po dukesh, gjithsesi unë do të pyes Petritin, ne e kemi lëmë duket se bashkë kemi edhe 2 javë takime bashkë. Tash çka ka që s'po shkon se s'po marr vesh asgjë. Ky realitetin do. Ok, më të kallëzu drejt, Kri, ti je konë Shqipni, s'kina full hiq, do me thonë mas takimin s'kina full hiq, as qyshja e mirë asa. Sigur, dhe sekonda, jo, jo, prit, prit. Do me thonë... Javën e kaluar të pyeti Valoni. Po. Të tha, ke folur me Krin, se po kemi shkëmbyrë ca mesaje. Kështu që pranoj kemi shkëmbyrë ca mesaje, vazhdo për të qëj. E vërteta është që ka thonë në pres Krin në emision për ja, pra, me thonë ato që ta kom. Ja, prapit, 2 minutë shkri dhe Petriti. Dhejtë përgatitën karrikat, dison nga sponsor tjerë. Qendra Estetike Miliona Estetiks në Prishtinë i ofron të gjitha shërbimet për një trup fytyrë dhe dukje perfekte. Filera, botoksa, mezoterapi, dhejtë solariumi ma modern me pije sandrop me kremat për rezitje, krejtë kjo bëhet për 8 minuta edhe ju hekni dhejtën si me shkun solariumi e tjera për 14 minuta. Ndërsa për veshit e djembe falendrojmë Moda City në Mentoring Center në Frejzaj, e cila çdo veshje nuk e shet vetëm e pakis, po edhe për butika tjertë cilë doni me u përnizu, bën edhe shqitjen me shumis. Do të thotë, mundi me bli edhe ka një kush donë, po edhe ju që keni butika dhe doni me qelë, orientohuni të Moda City edhe gjoni zhjidhe për ju. Të gjitha i kanë edhe online, dhe më thonë e bojnë shqitjen edhe online, këqyni në faqet të tyre në Instagram, bëni përsi, ja u bin deri të shpia. Falim deri sponsorve cilët për kujdesin për dukjen tonë, ndërsa për dukjen e qehërës së Kris dhe të Petritit, jenë për kujdes njën i tjetrit. Ku petin ti e mala? Sepse, kur ka takime 2 minutëshe, kur ka takime 2 minutëshe, nuk du... Kam dalume. Për mu më s'fa. Për me ti më se për mundin. Këtë kam mërmoj bitë, më s'fa për mërmoj të kopshit. Këtë më se s'ka më reks për të. Aj. Kuro njërë të portokallë. Po ka të akime 2 minutë që të tjere të heshtin, Tina hesht. Vazhdo mjep qik shpegime, po të gjaj. Që të si? Unë e kri, dita sotit e kom morë vendimin mos me vazhdu me ty, se kena nejtë shumë pak kontakt jashtë emisionit, adhe ti jenë Shqipni, unë jam Kosovë, asë onë e si morë për ty, asë ti për mu, kështët kam qef ma mirë me përfundu, me të mirë i shola, adhe që. Po qef se anisti për ka jo, mi përfundu ti për gjashtë jam. Në qaj 5 minuta, në mbaje pak sytet. Në vazhdo flitë, po hënë se qaj 5 minuta, duket që këshu. Qaj flitë për zotin se po të gjë. Po një bashkë. Jo, s'kena që me kojtë. Mu për mduket, që mi ushtin mua betë pak, mu pëmdo këtë një fartrati e shpesit, ti tha javën tjetër do të foli me Krin. Shumë sene pas këndodhë ndërkë. Po, amo, ka kalu kua, edhe Krija s'ka kalzu interes për mu, on e jakëshur shastorit, ajo në për Shqipni ta na on, e për shëta on e s'moj me pranu një qëse qike. O valo, njërzit këshu janë, ote, nuk... Nuk më mësoj do të asë këtë si ka jemi në që une, se si jam bajmën, falë. Stanin.
edhe as i rob tjetër, unë e di që çdo gjë është lojë, edhe më vjen më shumë inat, do me thënë si ka mundësi që unë jam kaq njëri i drejtë. Por që bëm përshtype më shumë vetëm laja jote, nuk është se po vdes për ty, ose kisha nevoj për ty, ose do më gushëlloj e ti. Biles, më vjen shumë që di fakti që ke thënë që kam një javë pa fol me krine dhe gjërat mbarojnë dhe mbyllen kështu shpejt, dhe me thënë. Unë nuk e ti me që e mësuar ti dhe nuk e ti si arritur ti dhe nuk jam e interesuar fare më për ty asun. Thjesht turp të t'vi për veten tënde, për mua si kri nuk më ke bërë asgjë të keqe. Biles, faleminderit që më dhe më shumë mundësin për një ofër që unë atjerë. Rrugë të mbarë, edhe jam shumë e lumë të prapë, nuk më dëshonë asgjë. Thjesht të regove, thjesht vetën tënde që e njëri me shumë fëtyra, kuptonë. Edhe të pak të nasunës do kemë të margju konë me ty, edhe me kalu konë me ty kotë. Unë jo morë në emision për me gjithë fotin e jetës tam, e ju me buaj gore me qita. Jo, dy sekonda ti, lëri, dy sekonda mos kalot të budali që të fatin e jetës tënde. Ti ke ardhur në këtë emision për të bërë famë, për të bërë lek, sepse vetëm ajo që të intereson është vetëm biznesi, kupton? Se ti e di shumë mirë ku kemi qenë bashkë, edhe ka rënë muhabeti. Thash, a ke përdash ndonjëherë ndonjë gocë ose mua, ke pasur ndonjëherë qef apo ku ta diun? Edhe ke thënë jo, se jam shumë i vogël dhe nuk më interesojnë këto gjëra. E vetëm ajo që të intereson është leku. Nuk e ardhur ti për fatin e jetës, se supozohet që keni ideal perfekt, që kemi lek të gjitha, nuk e pse fatin e jetës ta bësh në këtë emision. Jo, në emision po, edhe në emision ose jashtë emisionit, tash nuk e dihet. Jeta, ama unë erdha në emision për shqetësim. Për me gjithë fotin e jetës tam, tash, ti që amë nën... Ti në takim dole me mua dhe më the që të kam qef. Nuk do zhita si gocë tjetër dhe elam për dy javë që do zhithim. Po, bashkë do me thënë, ka kalu, na ka kalu po... Edhe do me thënë, ti për një javë, surat jo të në ndryshon ka mëndje. Për një javë. Jo, për një javë e ndryshoj, adhe për një ditë muna me ndryshon. Po normale, se kështu dhe njërë ju je, kuptën. Nuk e di do me thënë atë të mvi gjunaf për ty, atë të mvi keq. A të falendër e Zotin, a je kalama, a jeni në kopësh këtu, a qa jeni. Do bëjmë i vlaj motër. Jo, s'ko nevoj, s'ko nevoj. Bëjmë i vlaj motër, Zotin. Bëjmë se gjithë për këshu ke merë në shokë-shoqe, vlaj motër, kushërin, bëjmë i goca tezë, shqa dush bëjmë. Jo, ma, unë kom një shumë për ty edhe nuk mundu me vazhdu. As, s'kena që me përfundu ma shumë. Ditën e mirë, kalushit mirë. 5 minuta, ja kalofsh mirë. U, falim derit për syzet, e? Shfa situate. Shumë. Normalisht, valon, bënd të mu kjo pjesa lojës, më vjen aqinat, po unë jam i copë ignorante, je, që nuk e di do me thënë se si besoj njërzve, a kupton, dhe i marrë shdo gjë, dhe mendoj sikur gjithë njërzit janë kaq të drejtë sa mua, a kupton, edhe mendoj sikur gjithë njërzit janë kaq të mirë, por ku kuptoj pasta janë të gjithë grada zhë. Që nga Tina e para, o Tina më vjen keq që nuk të eci me Bajramin, ma bëj halal, unë nuk jam si do me thënë si puna jote, që ha të pjata e tjerëve, unë të pjata jote nuk ha do të shpirtim, se mund të kem edhe me rak, por që ty të lumë të shumë që vazhdo me Petritin të rrugë mbarë. Nuk më dhim se Petritin, nuk jam gjeloze për Petritin, Petritin e të rëgove vetën tate, jam shumë e lumë të për Zotin dhe ndihem shumë rahat për Zotin, petohem, Petrit. E di situatë shumë interesante. Kisha pas shef, analista, unë nuk e prita, për ju kalzoj drejten. E prita shpaku që Petriti po lunë një loj për t'i bo gjeloze qikat. Jo, loj po lunaj. Unë e deshta me këthy, këtë situatë këtë në kondër dhe në fakt. Pse? Përsi aktore, më pëlqen shumë kri. Adhe, për aktore e lunë shumë rolën e mirë, se erë dhere dhe gojtë dhe qajtë, ja? E banë aktrimin super. Po, ja, do marrë pjesë të filmat e tutashe. Po, pa tjetër se po, se shumë aktore e mirë. Nuk pajtona, vesh ta e leta përpondon. Ta kry, pse? Petriti e tha shumë mirë një sen. Nëse përshemën një vojzë, ti me ndonë ose një djollë, me posë dikan për vete, normal që mesajët ose takimet më me qenë dhe mas, valoni se ka ndalu mas e mesionit, me posë interesim. Thjeshti, dhe më thonë, ke boni takim, s'ke posë interesim të kë, edhe kë nërma që thonë ndryshën, jo mrena javës, po ndryshën edhe mrena sekundit. E shë dhe mund si dotën, se qëfar roli po lunë ti, ti ku vjen të vetëm për tregonë si aktore, bravo, të lunë, thjeshtë, notën dhe dhe ekipër aktrem, bravo. Personi të shetë si të doj vetë, personi lunë si të doj vetë, o shpirt. Pajtona që dashi pajtohet me Petritit që në gjona ndryshojnë për i ditë, po
për punë të aktrimit nuk pajtona se aktrimin e gjë shumë më mirë, nuk pat këtu aktrim, sepse këtë fillojnë emocionet e dridhës durve, këtu s'pat aktrim. Jo. Këtu keni befasi se kjo këtu opri që bëhet loja, unë s'pa kush sa pash, po dëshprim total për krijin për i Petritit. Urna, po veç edhe Antigona më ndërë. E kuptoj. Se malon janë aliste, ta këta e dhonë në pagët. Jo, unë e ti nuk bojmë debate. Jo, rëthonat që ja, po në të më thonë, për dy ja vdet, Petriti po të tregon rrethonat që çfarë kanë qenë. Thjesht që është një takim 4 minutë, është normal takim, është aktrim ajo. Ku ka qenë për shembull? Se pritë jo. Jo, ke pas ke këshir ti me ndjenjë. Jo, jo, se pas ka po. E të lutem Antigon. 300 dur çikos o vala. U po ajo. Tremo burra aktrim. Po si të se si çashtu. Largohet nuk u kuno për të jekur. Hajde. Nga psikologjia shihet prej buseshës se në vaj kur del edhe fillojnë dridhet e dia ajo shka, është loj me inat, janë djenja me inat, urna? Nuk kam ne i, s'pëdi, përdu me kallëzu që nuk janë tanë burrat si Petriti, përdu me kallëzu që ekziston një parim premtimeve, përdu me kallëzu që ekziston një marveshje cila duhet mu majt, përdu me kallëzu që Petritin befasoj edhe mu për i mënyrës se si u drejtu kriz, jo se prej asaj pse kanë ndryshu mendje, na jemi njerë stritën, kena drejt me ndryshu mendje. Në fund më pengoj shumë që tentoj mi nënçmu krin, kam shumë kritika për këtë sjellje për ty Petrit, po ashtu krija nuk e pash që ka aktru, nuk mujta me vrej që ka aktru, burrat si Petrit i kri në botën tonë femnore janë më shumicë, është vërtet, por kjo mënyrë e komunikimit të një djali cili hupi interesim për një femën, edhe në fund, kur donë mi thanë lam të mirë, nuk shef mjaftu shumë respekt, mi falimderu, mi thanë falimderit për kohën që e kemi kalut mirë. Spaku, po plus? Po të në tonë edhe mi në qmu, nuk më përqe as pak, kri jetë a vazhdanë, na do të... Do t'jemi këtu e dashur edhe do t'kemi edhe hyrje t'jemi. Ajo ke keqe, ku mni shumë për ty. Keni edhe për para, çka do që keni, po së është më nësi këtu si mi artë kërkosh, nuk mi artë kërkosh për i gjamis as për i kishës. Gjëtë kush ka kalume. O, kush ka fërë. Jam të rrujt momentin special që ta prezentoj rikëthimin e matë e Elit, e Lomet. Elit, tash do t'i kushtoj disa minuta për ty, po ta përfundojmë vesh me analizën e... Mirë, unë kjo ishte analize jeme, mu djem të cilë të lujnë Don Juanin Kazanovën më pëlqejnë, se tash jam pak në moshë dhe më pëlqejnë kur ata guxojnë me bukë shtu, por kur e shofë piprizme së vajzave, është dhimshme, jo dhimshme, është edhe e pa edukat. Jo, më vjen pse shtirën dhe pse lujnë dhe pse gënjejnë, a kupton, s'ka nevojë për njërë si puna Petritit, a kupton? Unë Petriti nga unë e dija shumë mirë që në takimin e parë që Petriti mua nuk është se do më bushta, apo do më zite nga i gjë, apo mu përputhesha me Petritin, kupton? Ishte... Thjesht disa gjëra që a i tha, kupton? Mua kjo më vla, pëse si ka mundësi që personi ndryshon për javë? A kupton, kjo më qudit, njaftë, oj, oj, ti... Se ki vazhdu ti me përgjigjit e djallit, normal që dhe largohet. A ma se ti që kur të që ka ka pyt djallit që se ka këtë kjo përgjigjen? Dinaj, s'ka s'kum fuar, s'ka s'kum fuar. S'kum fuar, s'ka në përrejtet sociale, dhe ju në sen më shumë. Interesimin, dash, dash, jetë tu ja fut. Jo, ti që o mas atit, jo. Se nuk tha, dash, nuk je, dash, jetë tu ja fut, se nuk tha, Petriti, nuk tha që une kum shkrua kjo s'ma ka këthy. Tha kum prit, pas ka prit djali. Shprit, është put në dyth. Or na, Lull. Takimi 4 minuta që këtër në dyve. Po. Kria nuk ka qoj që e ka refuzu Petriti ose ase. E kuptum. I ka orë komplet i notja, po këtëm qysh ka ronë atë gjendja. Jo, unë e kuptova Alojen që kur i tha, ku po këtë më abet në jam. Unë nuk e di qysh ka ronë këtë pozit Petriti shumë shpejt, dhe me thonë me një kofe që e kam pi bashkë, mi andru komplet mendjen Petritit, mi thonë që e mos dilë takime. Nuk më lëda me thënë, puna është këshu se Petritit ju i pi shumë vetja në qef që dolin takime mua dhe i erdhe shumë komente, Krigorasi, Krigorasi. Ta shi Petriti për të dalë pak më interesant, tha, hajde se po refuzoj Krigorasi me që Krigorasin po e dunë gjithë. Kupton? Se me që Petriti po e vini shumë mesazhe, ua shkon shumë me krin, ua kria shumë me mire tjetje, edhe Petriti nuk e do shumë konkurencën, kupton? Petriti është di shumë mirë që unë jam nga të firma që Petriti a bëjt 8-2, Petriti nuk ka bëth mërët me mua. Kështu që shkurt fare, tha, po dalë aty, tha, si e mirë, tha, më mirë për mërë me tipe si puna Tinas, se normalitina bërë, a, ui, o, zot, jo nuk puthe, mjë nuk bëj, normalisht janë gjëra që ka lëllë tipash, por që tipim
Petriti, më të lehtë e ka të merret me Tinën se e ka të lehtë merret me mua. Jo, po kjo. Kjo që unë thjesht nuk duroj Tinën, nuk duroj shtjetë, nuk duroj asgjë. Komplet Tina do luaj shumë lojën e mirë deri në fund të emisionit. Halo, tu vazhdo me lojën, lojën, si çish kam thonë në prej fillimit. Është jo ndryshuar djem dhe menën. Se unë kam thënë që fillim. Ja ndryshon. Ti pëlqen me ngri shumë porta dhe me ngri në shumë pjata, kupton? Kjo ja ndryshon menën aty në djemve që janë të lekë shpejt zemrës, apo kupton? Se te njerëz të fortë nuk mundot më ndryshu. Çka për shembull çiftin tëm, unë jam shoj eksmonia. Tonët Pikë që ditëse i natë shumë publiku për përqafuash e qëfar të fotot ma të viktim, i kaldoj publikesh që është qëtë moment jive një farë viktime Lull, po përseritër sepse dhe për bramin thëshe viktim Po dhe kjo ka ra viktim Po dhe mirë Ja lujt i lojë ndë në fotë dhe që i për ufla Këta e që i për ufla dhe këta sabitin e që i adin të salon Këqa me, ne zë dhe kri puna Qa po përzi është e tjetër koshë burë Po diegin fjolë të mija Po jo mërë burë po s'ki nevoj S'ki nevoj Edhe shka bon Shumë me tjesht E, brat, ke me fol dhe shka, po kush do me fol? Qa me full, nisan që t'largohet se ke posë ofër kur, dhe me thonë, edhe po që ditë nga pak se nuk mund me posë njëri ndjenja për një obdit si kur që shpebojnë këta, po kuptan? Këta kam posë i takim shumë të mirë, ka posë komedi, ka posë mesoshet mira që kam posë takimin e mirë, po nuk e lëmë faj Krigorosin, Krigorosi ko drejta përse ka mungu, Në anon ka faj që nuk nështë ta që fse dëni njëri du të me shprej interesim dhe ti Mi shkrua më interesu Apo vështë të mbaraj Nashta do më thonë, kjo nuk i ka shku, kejnë regull, po nuk mundon e njërë një djoll me ndru do më thonë Bajram. Komplet, në gjenjen, komplet sielën, komplet me një femën veç që si ka shku një jovë O valone, kësi puna, jo, ku, jo, e Tina marën cish me se krija tash Valone, një person që thot që kam djenja për ty play match, play for win Shkruar mesaj dhe në që se krija nuk do dhe në këtë studio thot Si je, a je mirë pëse nuk erdhe këtë java, vitë të marë una, kena jana e kena i problem A i lëj surate aty nuk është kujtu, as i dit me mpyt si ja, po ku ta dion Edhe përpisën që Steven ka bërshantash, po më ka bërshantash Edhe ka patu shumë të drejt Edhe... Unë e kërë kom bo pytje në fillim të misionit, a ke bo shantash, s'kom prit përgjigje prej ati artistit madhë. Si vishë nga persona që është me 752, po që nuk du t'apë një mua betin me ato talë për në fund. Po, a kom bo pytje në pikri, sepse kom di që do t'vje përgjigje aktu. Po, mërë, ka bërë shantash, ka bërë shantash. A e pi, nga rëdonijës ka bërë. Ti nuk e ardhë javën e kalu në sherri i Stivit, apo? Po. Pse? Sepse Stivim ka kërcënuar për disa 2-3 gjëra, 2-3 gjëra që mund të ndodhur para 2 vitesh të aventurierët, edhe më ka thënë gjasme do t'i tregoj në studio edhe këshu, edhe nuk ishe qef që unë të më nxirte nga jeta ime personali, jeta ime private që unë kam kaluar dhe t'i nxirte këtu, edhe janë gjëra që Stivim më shumë shpik edhe do që t'bjerë në sy. Stivim nuk i eci loja me mua dhe tha e vetëm gjë që mund të bëjmë të merë me Erzën. Kuptone edhe mori Erzën, unë i thash një 2-3 gjëra, ishin për jashta dhe Stivim më thaj që, i thash unë o Stivim, i thash unë bëj një pyte drejt për drejt, a e ke qef Erzën dhe më thaj vetëm kaq, Erzë ashtë e lidhur me dikët tjetër, po thjesht unë e kam shoqe dhe thjesht po bëjmë një loj. Fjallë të Eldoradës, ko plëksisht drejt se... Stivit nuk i eci me mua, Kupton, mori vesh që kria e ka thënë këtë gjënë, më shkruaj të mu mesaj dhe më kërcënoj në WhatsApp. Edhe ka qënë vetëm një fjallë, unë kam thënë, ose Stivi ose unë në këtë studio, kupton? Sepse unë jam shumë njeri drejt për drejt edhe unë nuk dhe as intriga, as me afut njeri, as me shajt njeri, as me ofendu, as me kërcënu dhe as i gjë. Edhe i surate aty me që pas ki pas ka shumë djenja ti për mua gjasme, kujtoj të robi, shkru një mesajja i gjalla po ke vdek, po ndjenja të tu e janë këshu shpirtim. Për mua je këshu X-i. Inshallah zotit në marë, në në vendime në marë, në arë nuk e marë dyarë, falim dirës. X-i, unë të një pjatë që bështu nuk lëpim më shpirtim, pa merak. Valen. Po, dërë. Tina, ja ka nëshu kundjin këtina bajromit, ta që ja nësha në këtina, i vjen rani në këtina. Po, Tina, që do bëjt dhe se ka dhe 3 sezone tjera, o darë një E du që e kini ardhë të duve shumë të tamë Ka dëmtu bol, Bajram, ka dëmtu bol Kusht do me fol? E boni Tina në tha publikisht të ashtë djeme nuk e njifte Ti se kitu i drejtum të na tha e një ardhë tha me lujta Pikrish që ti aje që orë me lu Një armë një vëthë me qika E Sabile, ngëm Sabile, Ali Sabet Ti e orë me lu, po ty nuk bëjës me neve Po smirë na me juve Ta tri që nuk e din lojen Smirë na me juve Ja u si shok t'im bin Na ta kalzojnë autostopin Ti me neve as like nuk mënë në post E dhe shumë i tënë tash E kuptu E kore janë në valinjo Se i përket si ti me qërë ti Nënë e shu që përmet mirë t'kam Po fajtuen a me lulljen Kë ju viktim Po kë super viktima është A më ju pi krijes pi Valentines Valentina atë u bo luj Atë u bo luj për tritin Atë u bo luj sigur 100% Atë u mor kese nuk ka viktima Jo, në qëmënimi e mësh Komplet sis drejt që ata Komplet fjo që a ka dhën krija e ka zbulut vërtet O, ka të frenera Jo, e unë kam i nga vetëm se luj mërë vla Pse shtire, na kupton Edhe mu dasht valjan Do me thon luj është Krija në shtë Fillen e do
Nuk ka gjë skaloj. Kjo 10 jashtë ti këtu. Burrin tam. Ku e ke burrin? Kur dalë? Ka jashtë, mos e di ti ka burrin në Kosovë. Çfarë? Mos e, më vonë shkoj, mos e kthyn emision me dol çift me këta. Po normale, po për këtë. E ku i den ti jashtë burrin jam këy ajo? Hajt, ku e den? Ku e den? Ku e den? Ku e den? O shpirti im, pa mëra ka i për mua është një mbeturin, kështu që merre, unë të mbeturina te mia ti kaloj ty. Shpirti im, mbeturina te mia ti kaloj me mbeturina, birik, unë të një pjatë që bështin nuk lëpim, kështu që mbeturina te mia ti kam fal. Ile s'kam edhe një co bureku aty merre. Ke dha të bëja. Urno. Ju lutem më rand jam se jeni të bëu para. Po, të folum ndër frajtën. Urno. Mund kesh të folum ndër frajtën. Çetria e të folvesh. A e kotë. Po, hajde. Kria koshun drejt. Na është më ofendumja piket vojza se kum po. Ama është gjithë ai drejti është i ofendum. Se na nuk e dojnë atë sinqertë, na dojnë në dallavergji si çifti kësaj. Na ju po po folim për gjithësi si popull. Se kur din kjo player ka me ta bo lojen kjo i shkreti nuk dhe, se kjo ardhi ri, kjo e ka të kome dhjek shumë keq. Që ti i kom thunë të pori që kjo të bo lojen ma ka bo ju. Ardhë fjollë të mija. Qofse këta dy dollin qift, unë me lullin këna me doll qift. Nuk ka shumë. E o valion shumë aktur dëpt janë. O jo aktur, atë aktur e fort, ti që pime ka dy tri. Shumë mirë dëpt, shumë van më kanë mirë. O nuk jam aktur, unë jam realist të i zëjme, ku në aktur është kënë lëjvë të zviqë të për bolë të e eqë. Nuk jam analist pasroj vesht. Ja pasroj te. A brap, nuk jam vlenë të merësh me një e... Do të flasim për sponsor tonë. Më zdhem që krija është të sinqirë. O, nuk kam dhejme... Ku jo ka i dhem? Kërkujna e që valla? Opal Dent, klinika dentore në rrugën C Mati 1, është klinika ma moderne duke i praktiku gjitha teknikat zvicrone. Me çmime të Kosovës, po me teknika zvicrone. Ju kom fol disare dhe kom kallëzu që janë të bo metoden ma të re zvicrone të implantologjisë, dhe me thonë implantet aty ku i mungojnë dhamë, mbjellin e dhamëve, duke e vut mas par implantin pas taj për të kriju vendi për dhamë, në vend se me prit 6 muj, prit një vesh një muj. Këta e bojnë vetëm të Opal Dent. Në këtë numër të telefonit dhe në këtë Instagram mund të shini punë të tyre, po edhe të konsultoj, të lini termine edhe të shini. Shërbim special të cilin e kanë është Dental Spa. Spa e dini është ato banja termale ku shkojmë trupin mi knaq, ndërsa tash ka spa edhe për dhëmbët edhe për gojën. Në më thonë pastrimi termal me ujtë të nëzet, bëhet me tekniken MSC Swiss, me aparatin më të mirë në botë për profilaks dhe shëndetin e mishit të dhëmbëve. Pastroni dhëmbët edhe mishin pa kurfar dhimbje. Pa zhurëm me temperatur të ngrotë, dhe më thonë tash kemi spa të gojës vetëm të Opal Dem. Për gjithë ju që i kini lonë martesat e uja së shpeti që t'i bëni edhe nuk kini vendosë ende për fustana nusrije, jënë në Shkup, butiku Queen, me dizajnerën Cindy Karagja, fustana unikat. I bojnë special vetëm për ju, bojnë vetëm modele të cilat bojnë unikat për ju, nuk ka modele që mundi me izgjedhë, shyni në faqën e tyre, thirni në numrin e tyre, leni takim edhe e shini sepse këtë diaspora, Kosova edhe Maqedonia furnizohen të butiku Queen. Faleminderit butiku Queen. Miq, a shkojmë me një blok marketingu? A, oke, vazhdo. Apo do flasësh edhe diçka? Jo, vazhdo mbaroj ti atë se pasaj do flasë. Ke ende për të thënë? Jo, do atë pyesja Petritin diçka, po s'ka problem mbaroj. Thuaj e të shkretën. Jo, jo, aman, mbaroj njëra të pasë. Thuaj e të shkretën. Jo, se kam respekt për ty. Ba, ke respekt për mu. Atëherë, para se me shku me blokën e marketingut, dhe taftoj Elhamen këtu, hajde Elhamen të... Hajde të baba. Hajde Elhamen. Ja, këtu kjo është Elhamen ajon që ka qenë pjesë e emisionit për fillimit, ndërkohë ka bo një pauzë edhe ka vendos prapë me qenë pjesë e emisionit, sepse kanë fillu me i pëlqyjt djemët këtu. Ka të arsë gjedhe për Elhamen, apo? A, po thot dini po të mungon. Ti fol veç për vete. Elhame, sa të ka mungu emisioni? A, shumë. Shumë. A do t'jesh tash në mënyrë të regullë pjesë e këti emisioni? Po, pa tjetë të dherë në fund. Dherë në fund? Pa. Me ne, së bashku. A toj marketing? Marketing. Marketing. Jemi këtu prapë tu me It's My Love 28, kanë betë vetëm pas ti emisioni dhe dy avë për ta përfundu sezonën e parë, gjithë ju që dëni me u paraqit për sezonën e dytë, në këtë Instagram këtu,
Dërgoni një video selfie 2 minutëshe me emnin, bi emnin, paraqitjeni ujë, pse do një mordë, etjera, etjera, sa ma mirë që të paraqitjeni, neve në binin syje dhe do tjeni kandidat e mundshëm të arshëm për sezonin e dytë e cila fillon në shtator. Toti Markt, dyqani maj famshëm Gjermani, e dini që e ka një portal online. Ky është portali online e cili quhet totivizmarkt.de. Hini në portal, aty i keni gjithë artikujt ushqimor të vendlindjes nga Kosova dhe nga Shqipëria, me traditë, turshia, ushqime të ndryshme, sugjuk shtëpiak, çka do që prodhohet në Kosovë, këta ja u ofrojnë përmes portalit të tyre, bëni porosin dhe ja u sjellin me postë në tërë Gjermaninë, në tër shtetet e tjera, Itali, Austri, Belgjik, Holland dhe Francë, dhe më thonë në këtë BN ja u sjellin këta. Për ma shumë informata, numërin e telefonit edhe Instagramin, ku kanë edhe vepfaqen e tyre, edhe veç vazhdoni përësitni Shqipnia, Kosova, juve në shpinë e juj. Faleminderit. Kompania Maserioze Call Center Tali Consulting, me bazë në Gjakov, gjithmonë ende konkursi hapon për vende të reja të punës, për shkak të punës tyre të mirë dhe zhvillimit të vazhdueshëm të kapaciteteve, ju që i dini gjuhë të huaja, gjermanisht, frangjisht, anglisht e gjuhë të tjera, paraqituni ka vend të punës për ju, një rrogë të mirë që me bonuse shkon deri në 2000 euro, po plus ju përgatisin profesionalisht për vendin e punës. Kanë kontrata për bashkëpunim me firmat më serioze në Zvicër. Faleminderit. Tali Consulting. Brands Lux bën shitjen online të gjitha llojeve të çarshafave. Të gjitha këto modele të cilat po shihni janë komplet nish dhe dysh, modelet dhe dizajnet më të bukura, të ndryshme, më modernet. Materialet janë ashtu që nuk hekurosen, materialet janë ashtu që veç e qet edhe kreveti doket krejtë. S'ki nevojë me ble krevet tjetër, me çarshafa të ri, edhe partneri do këtë pak më ndryshe që fësi ndronë shpesh. Brands Lux, për Sydney Online, ja u bini edhe këta të shpia. Falim dhe shumë. Dhe autofelne Edi, felnet matë mirat në Kosovë, modelet matë reja, veshkoni, këqërni, ndrashni kjerin, e zbukroni, edhe qështo. Sa më thonë ma tepër, falim dhe të këtë sponsorve. Knatësia më e madhe është kur flasim për sponsor, sepse këta na garantojnë që emisioni do të mbahet edhe më tutje, do të ketë jetë të gjatë. Kri, e ke një pyetje për... Jo, do t'i bëj një pyetje të fundit Petritit. Urna. A je i lumtur, Petrit? Po, shumë. Edhe unë jam shumë e lumtur. Në shëqërë. Ska problem se ti blen tine. Mos tani në sigurimin e kam për to. Okej, mos e bëj të fare, mandje. Na. Ska problem, as më ha fare. Jo, du të rregoj se na urdhëro. Do të vase 1000 tash në erë do shtojmë. Faleminderit. Ska problem se ja blen tine, s'është problem. Ai më theu besimin më uni theva syzet, një soj është. Nuk është një soj prapë se prapë, por që faleminderit shumë. Asi gjë të lutem. Ka dhimbje dhe dhëmbje. Normalisht. Dhimbjet aty janë syzet. Ka dhimbje kri, ka dhimbje financiare. O lol, sa më shumë ti po njerë çapo qohesh. Ajo është nush. E di një fjalë të cilën e di një fjalë të cilën e privat Petriti ja pa thon tha unë ti blej teshat e çdi çka. Kri tha nuk mundesh. Kapja, tha mundesh më ma ble, mundesh më ma ble botën, tha s'ma ble në shpirtin. Petriti kapja. Tha nuk do ta ble shpirtin, do ta vjedhë shpirtin. Ky është e çmimi që s'ke mujt me avjedh shpirtin. Urna Lul, çfarë do të më thon? Krigorosi ka vënë gabim shumë madh, se këto syza i kot që për shkak të syve, edhe këto syza janë shumë të vlefshme, domethënë e kushtojnë 1500 franga, gjesën që ke bën. Lërini viktimizimet edhe lërini. Jo viktimizimet se nuk bën se çto është shumë gabim. Kur ta ki, më fal, kur ta ki me drejt, unë të mbroj, kur ta ki gabim, kam çe ki gabim. Kë gjesë që ke bën shumë gabim të madh, okay? Mu më me pasy. Të gjesë ka problem ja theva atit. Ai më theu mua, unë i theva syze, është e barabart. Petrit ka kushtu shumë... Jo, s'kam që me thonë, veç falim derit edhe Mustanin, se në Zvicër ka sigurime edhe për syze, Mustanin, falim derit për tje. Problem fare. Edhe për zemrë ti me ka plot sigurime, kështu që mu servit më ndjenë.
Ej, moti s'kemi qenë në kësi gjendje, moti s'kemi qenë në kësi... Interesant. A keni nëjë tekst? Shpesh kumni në për gazeta, në për... E kuptoj edhe nervozën ose frustrimin që ja ka dhanë Petriti Kris. Mirë po, si do qoftë, na gratë hakmerëmi në këtë mënyrë, është e vërtet, nuk është për herë të parë që po e shofë këtë... Pizohet e më të kesh. Komni që ju thejnë me bezbolla, kjerë, qkjerë, qesin, plët video kështu në përbot, shka zbojnë, po... Mos na provoj zot. Mirë, do të thëm edhe fjallin të cilën ndoshta nuk pritet prej meje, por do të them, djem kur doni mi thuj zemrët e vajzave, kujdesni pak se... Ju thejt syzat. Rombre. Nuk thejt me syza. Dombre. Edhe mund t'i kush mundet me thuj shtarë syzat, okej, në regull është. Po veç karakterin e vetë e kalëzën. Me e shpirtim, s'mund t'flasë është ti për zemrën, në? E, po fëllti pra, se ti shumë. Po veram të dua, jo pasaj nuk kam djenja për ty. Jo nuk kam djenja për ty, jo pasaj jemi shok. Po ek mëre. Jo vërdes mas teje, këti të veram 24 mesaje, këti me qëna të veram në hotele. Aman, të lutem, Otina, Otina, të lutem se ti di një për një. Valjo, në shumë morë. A pishe që tojnë, lo, Petrit, fem në ta kanë thysë, da? A, ma kanë thysë shumë. Jo, është morë. Tina për ndërin me së në dëvë. A, su në s'pe kuptaj, qështu ndërik edhe për Bajramin? Se për ndërin me së në dëvë, t'ja, këtë botën edhe nga shka. Jo, për ndërik jo se i përqen pjata tjetrit. Tina. Nuk ka robi për natë fasule, jo. Ti thua. Ola, po, gulash ka herë. Ej, është morë, veç morë. Mos regoti për marën, du s'kepti për vetën tate. Ti nuk e di që është edukata. Ti nuk e di që është edukata. Me kanë e ki. Me kanë e ki. Ajo s'ka eduka për vetë me vetë mërë vla, ti nuk e di që do. Me mujtia, e ki syzat fol me mu. E, qaq, veç më shelle. Mirë në regull, urno? Unë e përdu me thonë që Tina ka drejt me mënu që është marre, ka drejt me reagu, që është do që me ndonë që me reagu, nuk e di pse po reagon ti për syzat atë idealit, a ideali reagoj fol i vetë. Jo se sen i vetë nuk thejet. E se një huj theje. Po që në ti i theve zemrë Bajrami, që asë i the Bajrami të i bësit ashërume, dhe i në shonë e vla, e në bënd ti në përsyze. Bajka rikën të ata, ti në ta e shbëhet. Po jo, mësë nga të rëgoj ke edukatën, e të nga të rëgosh për dashurin, ne ti këto. Si që s'ke basi që të harë pjetën të ate. A, ma, në ti bërë i Bajka rikën. Do të kisha pas qeft të ndëgjoj më Antigonen edhe mendimet e vajzave për këtë double... Nuk është veprim për të krenu, asësin, nuk është veprim për të krenu, po është momenti, revolti momentit, unë e kuptoj Krin, nuk po thëm që e arsytoj, po e kuptoj. Valentinën nuk po kuptoj pëse po reagon, marre, mund tjetë marre, ka marre dhe matë më dha, marre është me rejt, me vjetë, me të rëthu, marre ka të lifare. Me unë i mësor, me shajt, me ofendu, me lujt. Ka gjithë farë marre, e kuptoj unë e plëtsisht, për nuk e kuptoj Petriti po kesh, edhe pse ju ka nëthy si zëtë. Po keshin se... Për që të kopa. Po keshin se s'kam nevoj me shdryp levelin e vetë, adhe që të syza sanë, sa shni se rebleja dhe matë mira. Ti plejone, Petret, më stani. Falim diri. Ja, kjo që i blenë për rota për keta pasitan. Kisha pas qef ma pru fakturën që se e blenë. Po, blenë për vetën tate, pas të e blenë që të ati. Kujdes fjallore, qaq. E valon, qëto fjall, na ljagojen pak. Nuk pini këtë fjall të oni. E, du të mini, vala. A du Gone, shathara dore jutë, se së një vashë a folen. Oj, Gone! Valjo, në bëmë i s'ma. Se mërë, se leni me folja, e dhe Gone s'fjallin? Po. Musë së mbëlqaj asë Petritit, që shu se edhe. Do të musë jelë pak ma mirë, jo me ullë ka të shumë. Kërijen. E ullë shumë. Po dhe kjo, boni pak gabim, se cilë e ka zëmë ftyrën e vetë, karakterën e vetë. Ma mirë o me heshtë ka njëherë.
Po mirë është me syzët se sa të bësh si puna i Inspektorit. Më pason ai kush kom dëgju çështu për ty jo syzat, po jo para kamerave. Po thëm prej inatit ndoshta e kisha thyë dhe kryt. Jo skolidha, kjo mi ka thy syzat, unë ja kum thy zemrën. Po. Unë prandaj kam zemrën tatuazh, nga që zemra time se merr dot asnjë, kështu që pa merak. Kështu që kam zemër shumë rregull, ja e ke këtu sipër. Valan. Do t'i ndëgjej vajza sepse ina bukuroshën se kom nisa deqa latë në volin. Valla, s'po di qa me folë për këtë treshën që pëdojnë me kriju këta. Për tine nuk po më vjen mirë që po hinë gjdo herë në qifte që pëdojnë mu kriju. Për atë djalin, me jo pëndu s'ki nevoj një femën nëse ki bo veç një takim me ta se veç një kafe e kipi me ta. Apo ti s'ki nevoj me ofendu? Unë nuk e kumë ofendu, veç e kumë kalzu drejtone. Qa më nej për ta? Po ti ofendove pak, kom një tash njerëzit për krejt kanë fjallë, apo kuptan, me njës edhe për ty ka fjallë. Po ju veç me një, po edhe... Duhesh me ofendu, apo kuptan? Njësër më nëshme me edhe kemi edhe me Valentinën, ama edhe për këta njësër kanë me thonë diçka, edhe për Valentinën, edhe për mu, edhe për ta. Për Valentinën alo sans, kom thonë. Ama nuk është mirë, ashtë të, veç më sjellë pak ma mirë. Nuk kom folë... Ina është të folë, flutëm. Edhe këtë djali për në jep bindjen që mës me zgedh, nas një takim, na qika tjera se po dënë me lujtë, po... Zdëni me zgedh për tritin. Unë për veti se inë nuk e zgedhe. Për shka kësa ishka bo një sot? Po ka qef me bo loj, po me disa këtu nuk të shkan loja, po këptan? Edhe syza që tu kanë thy, ka fem na që e shprejna inatin e vetë në shumë njëra. Do me thonë, kjo qëtë mënyre pa, ti thej syzat, mënyra jeme është që e ignoraj një person, e kështu që më zgjën që di. Eli? Që me thonë? Do me thonë, ju gjujtë në kretë vajzës, që ja ka marrë mend, taj së është i vukër për me mashtru dikush. Nashta, i pelqen vajzës të di, po bërë një gabim që tha për shemë, unë jetoj në Kosovë e kjo në Shqipni, distanca i ndonë të trupa, ma jo dy zemre. Oshë në betora i të regimi pullat e Petritit. Petrit? Qysh të valon Petrit e ko shumë pulla. Pa. Shumë pullat e bukra i ki. Ja, bukra ka pak. Zhvillohesh në Kosovë pak. Nuk i dishka tjetër. A ka dikush tjetër me folë për këtë temën në... Nduke që s'folë e heq. Për këtë temën e thyrje së syzave. Nuk a gjerojmë në një ditë këto dëshkatë. Ti, kri, son e kam shumë mërzi. E po që më fëndu më merë thonë ndalë për me folë. Po e kam shumë mërzi më ju këthu juve. Asë njerë si ku më këthu në emision. Gjdo njënë mundu më qytë po që se më fëndu me kësi fjallë. Po se kam shumë qef me një nivellin e tjerëve. Me mikrofon. Më së reaga shumë kur të foli Bajram, ta është vazhdo që atë ishte me thonë. Me mikrofon, Bajram. Që atë ishte me thonë, se s'pët kuptoj kur. Nuk është peshe jo në atoshi për na përmunu me qitë pushë këta. Ti është. Qysh nuk është peshe jo? S'pët kuptoj. Mirëna me ty ju personalisht për foli, dhe me thonë. S'kam dhe shka që më ndërhyjë dashë. Se ty të vindët më t'i ledzu një dy pleta për dy vargje. Nuk kam se mirëna me ty, po du me thonë për më t'u fërsh. Qërë e një rëmbë nërë? A përde? Ti e shumë i vogële, qëka të kuptoj? Qysh? Ti e shumë i vogële, qëka? Ja, ma i vogële se te jam, që ashtu është, në vërtej. Po, deshta më t'kallzu që jem ma i vogële. Urna, Altin. A për deshka t'lash? Për pesh, kjo du me thonë që s'ko pesh sa ko aj, du me thonë me qatë kategori më mirë. Ndryshën e tha lulli se kjo i ngutë si, t'kondër të. Jo, e tha në kondë, s'ko... Valen, s'po sheshtë që bën dreqet na i zemrë, të veç po thënë në zemrë. Me thonë, njo, krejt. Një fjallë. Ua, s'fëri, uuuh. S'ko pëse për shumë më më i thuja të shumë, se nuk banë për gjo ma shumë se që i thaj syzët. Aktrim familjar. Pse jo? Pse se ka pagu vetë. Kur se pagun vetë, mund është edhe me aktru dhe thënë, s'ka asë problem. Për deri sa, kështë një kore, jo, për deri sa e ble një gjohë dhe thënë tonën, është diçka tjetër. Po femen që ta thënë edhe kerin, apo kuptonë, jo vështë unë i kam qarë goma të makinës njërë. Femen që kanë thy edhe kerë, jo, unë e vështë ka. E thënë kerin e huj. E kam lef
shefin e vetë që është shprejnë ajo. E kemë kërni ujë, syzin e ujë. A tonë më rëthe. Ka femë që është shprejnë që ashtu njëri. Ka femë që e thejnë kërni. Nëse është e nevojë që të vëdhen pjesë të veta. Ka dhe morë që kërë të rëgë shbul kalanica të zilën. Po. Jo. Ko, ko, që asë kënë diti? Po, po, të më në ko që apë dhënë të të kënë. Ina nuk është i kekeshe për menime të këpësia. Qysh? Shumë bukë e nga shprejnë se cila po shprejnë menimin e vetë edhe ju po shprejnë menimin e ju, orë jenë menimet të dhunshme. Po, zakonisht në raporte të ndjenjave ndodhin këto senet ndonjshme të cilat zonë me ndodhë. Po ndjenja nuk është pull që e nalë edhe dhe shkur dush, dhe sot nalë e pulla vetë, ka me ndodhë dhe shka. Po dhe me qumë me që në të ndenjë funë, se s'po shkojnë asë një fjollë, po folin shumë. Pse a thunë? Po në se dhja po njën publik apo jo, në thash e thamë dhe me thonë pjesën e huja, ma të vetat si thamë. E nëse është që është nervozunit atë në pjesë, diçka që është e vetë, ja, dhe të regon atë nervozën e vetë. Kaq. Njëm shumë kërëtërish, nuk do jo, sytë të dikuj tjetër. Kur? Merë i sytë atua, thej, atër të regon që ti me të vërë dhe dënë. Me karike kokës. E thonë, do me thonë. E thash, do me thonë. Janë shpreje, janë slenga dhe shprejet momentit cilat zakonisht i ka dikush ndryshe, apo kopton, zakonisht, pa do me thonë, e tjera, tjera. Mirë, lojna interesante. Ama e në lojna të cilat do t'i kushtojnë dikuj. Do t'i kushtojnë, sepse bën lojnë t'i vetë, e kom thonë me një intervjist, kjo është emision pa skenar, po se cili o skenarist të në veti. E tash, nëse skenarist se cilit për këtë në vipengon skenarve të tjerë, janë lojnat të rëzikshme, lojnat të shtrejta, që për momentin sonë të një loj kushtë 1500 euro, por do të shohim më bashdim se qka do të ndodhë. Po jo me bo lojna me rajt publikun, se nasë rajt publikun, po thëmë prapë, mundi me ma marë rinat, nëse unë dikuj, nuk i thëmë u dha marë që shduhet, po jo me bo loj e tash me dalë, kështë jem të knu, e që shtan e ka tjetër kon, e se ka tjetër kon, ato janë qashtjet të tjerve, po del, thu, jo më lodhë, ditën e mirë, falim direjt, nuk jo mund mo për këtë emision, edhe del aty. Jo me thonë, po shkojmë për mes me bo famë, sepse do të bojmë famë. Baba! Qështu, njerës të mirë, na nuk, të gjithë kanë të drejt me bo famë për mes këti emisioni, sepse jo veç që mund të gjenë qiftin këtu, po muin për mes paracitjeve të tyre televizive, të gjojnë edhe dikon tjetër jashtë, sepse ju ndimon, po si kur Rigonit që i kanë ndimu, apo edhe Dardit, apo edhe dikuj tjetër, por më ardhë sa më të sinqertë këtu, më ardhë me bo lojen, pa rajt, rena, no good, rena, kaka. Që ashtu? Do të vim të pjesa nëse s'kemi temat e tjera, se qatë shumë ka pas tema, i diskutum paka shumë se cilin për temave, do të kësha pas dëshirë që për fund, ti caktojmë takimet. Valona, banë me përshëndetë une një shok të amen. Po hajde, urime dhe përshëndetje. Urime dhe përshëndetje. Deshta me folën për një shok të amen që jam rritë, do me thonë që 20 vjetë me ta, jeton Zvicër, është Ritford Buzhola, e ka bo një kong të ashtë e remik, dhe me thonë, për një muzikës turke, edhe juroj shumë sukses njëtë veç për pora, kështu që, pse më të minimu edhe atina, kështu që... Po, ja, unë e që është e shohë, kuj ka thonë, unë e më baba, ty valoni më nganë, që ta përshëndetje s'ma prish, se o prish i kërkuj, a kina i përshëndetja? Po, edhe unë e si kom e qenë në kolin. Hate për herë. Edhe unë e përshëndetit i zënë të më shumë, që na për cilë, që na për krashëm. Ti e të përshëndetit... Në mi gjënta, më në nëzvijqës. Ndë edhe ti mi gjënton, bravo, e knaqëm. Unë e përshëndes motrën të më fronë, që na për cilë. Bravo. Në të gënë? Se jo. Te a kina e kërë. E kryme për urime dhe përshëndetje, o e tin, posh një zët mërë që ta... Sekretur se... Kjetë diaspora shana këshirë valen, nënë e konë kjetë botës 10 milion shqiptor, kjetë i përshëndesë. Bravo, jenë matë mirë, matë bukë i tja hoa zamen. Edhe vjetë përshka ku i pandemis keni qenë, si vjetë ju mjerë presim. Gjithë ju, hajdini me na po, në Ulqina, në Shqipnija, edhe na dojmë është të dalojnë vjetë, së një presim. Ku dojë, edhe na dojmë e dalë ka pakë. A ka dikush tjetë e jo? Tin, me tonë ta kumë këty, a ditë, po dhe s'pëdi tash cili ma ka... Valjan, a bën emnin mi andru këtu, ose mi lonë bështin? Valjan, posëm dhe kërgjaj e dhërata, ku jam ty, edhe nuk e du dhërata në ma këty. Valjan e ka bërë planin që qëfar se po i thosht e Petritit që t'ja lëmë Valjanit, mos ja marë dhërata. Petritëresh, Petritëresh.
Shë ka bëtë planet. Valonu në dhëratë që aja për dikuj si amar. Se i vjen zonë. Ama, Valon, unë i pranoj dhëratat, po mu ti me vjet ketë se përse... O, Valon, da qënë shpejnë, da s'lejnë emision, da s'djekë. Kjo mo nuk ka kur far kuptimi për mu. Vetëm një sendu më thonë, edhe pse ju po insistoni për qëtë dhërat, jeni shumë të respektum, po të gjithë prej juve, të gjithë ju këtu, edhe ata atje, ka i ndashurit e cilat janë shumë. Po aja nuk do të thotë që duhet mu zhdukë kjo. Kjo është një kujtim, edhe na duhet na mu mburë me njerëzit, edhe me raporte që i kena pas të kalu me njetën tonë. Që qëpë që i kena qëtë të menshme, falim dhejt nuk ta këthej. Valoj. Edhe kom i lonë në sopë fjetjes aty. A po thumë që i gjithë aty kome kona? Jo, jo, në do mbjë, unë nuk flej aty. Ti që do me flejt aty në shkollë. Alove në që është dhejrë është alë. Do është të me thonë diçka për dhuratën, a ndrove mendën? Jo se ndrova, po kjo të për drejtëresht atash më stapen ngaj. Që u gjujte, kje s'disha kje të bo me dhuratë. Do është të mja këty po... Jo, pse asojna, dhurata o kone të dëve. Do me thonë, nëse dhe thejet e dhurata dhe nëse diegët, do të në dy pjesë. Një pjesë e ko aje, një pjesë e ko mone. Se do me thonë, ne kena posë bashka dhura. Ajra mëruj kujtimet, se janë i vetëmi... Kujtimet njësin emision, edhe dhurata për emision, me mirë, kujtim. Sa valjoni shpitve së mundet... O, Bajram, bëllu dhe komplimentin një njëri që po të njërëm të kuon, më së bë budoll me ja prospekt. Në regull, do të shkojmë me takimet. Berat, do të shkojmë me takimet. Shkojmë aspari për i tines. Tin, befasona kondomis gjithë. Petritin. Opa. Ashtë marrë qenë të bo, marrë. Që Petritin si bës delë s'kinë, që? E Valenjo që ku t'ka vejtë më rëgërë. Valenjo në di. Nuk e këtë i ka rëgërë. Ej, o, shpastituate. Valenjo edhe Petriti po presin takim për i tijet nuk do të refuzojnë. Kënë do t'a zgjedhë është ti? Nga të dëtë. Jo, ti nuk jenë takime. Tina, Petritin ta. Ashtë marrë që kanë bo, ma sporti falim dhe vëtë shumë, respekt. Respekt, veçaqë, unë jem të fujnë. Se marrë, mjë, Allah valon, marrë për më vjenë. Marrë për më vjenë për tine. Marrë, që qëfar gjithë se bojnë, që? Se qëfar gjithë se bojnë, që? Fmive, fmive. Ma be burë, ma o berat, që të thovë, o burë, që të thovë. E kuptum, Tina, kënë do të zgjedhësh takim? Nëse unë e kam smundje ti, pra, ma... Tina, kënë do të zgjedhësh në takim? Petritin. Petritin, Petrita pranon takimin me Tinen. Shko pu thejo! Takimin me Tinen e pranoj. E pranoj. A, vajta. Pajmë dirit. A është nej marveshe që i këni bo përpara, ka linë di shka ndërkua, po që ka ka ndodhë? Do, po pu thejo, shkande për jashtë. Unë pu kam qef me njoft pak ma shumë Tinen. A dhe jashtë emisionit, jena dol një herë me Gonen adhe me Tinen në vështre. A dhe... Qatë ditë kina full ka pak ma shumë dhe për më pëlqena dhe une pse ju një takim e to. A dhe për herë ju kapë. Për herë ju kapë. Si njerëzit ta një qafojnë se fjallë. Ska qa zbon me ndiku. E dua... Na i në ardhë mu njëftu, si në ardhë për mu përlo me një një tjetëre. Ina, e dua një zgjedhje nga ti për takimet. Valla e donë për hisë për di kanë me zgjedhë. Pse, Ina? A me prud jem tjerë prap? Halo? Ta shkryjët e misioni. Lullin. Lullin? Lull? Je i zgjedhur nga Ina për takim? Ina më ka zgjedhur në takim. E pranoj takimin. Aja ki lypti takimin? Që e ki rosi unë kjo paparu? E që shmi rast? Une e refuzoj takimin. Ti e refuzon takimin. Ina? Mase e refuzon, aje dhe une e refuzoj. Nuk do me pas takim. Po zbon më ndiku ti prej kësajna, me mqit më po me dollë kesh të publikon. Po kuptan, ti nuk vjen provokim të kësajna, nuk vjen provokim, jo rabem provokim, po që ki, asë njerë zgedi, po s'ko problem. Lull, shumë idiotizëm kjo është, thjesht. Shumë idiotizëm. Po jo, zbon më dollë kesh të publiko, a e kini bo me plan. Pa kultur me pas. Sikujna, që rabem të kështë pa kultur, në absolut. O, no, se pëndërin gjë kondë, vlo kjo. Qërëm, kur njëtë më së nërujmo të punë e ma, më rëve? Kur njëtë tonë? Jo me inëm. Shumë, që nështë të vërë. Ani,
Brat, brat. Bajram. Zona. Valla. Bajram le balun me fut. Bajram, gone. Beratin nëse pranon. Beratin nëse pranon? Jo, Beratin refuzon për herë, por gonum pse onë pse kjo më don ta kem domethënë mos tre pa ditën. Për çfarë ta refuzoj? S'du ta kem. Rregull. Po mirë gabonë. Shi. Gone. Delta shtakime private me Petritin. Don ta kem. Ti shuj. Ti zveti bira funit e kavollit ti. Jo, jo, bira funit e kavollit ti. Ti më fol për ti. Unë me Gonën çka kam raporte takimet mes me e Gonës më ndryn kërkosh. Unë kam drejtën ta refuzoj. Me për shumë bukur. Faleminderit për refuzimin. Eli. Bajrami. Bajramin ta kem. Bajram? Po, e pranoj. Po, në sigur. Bravo. Dhe e dashura Krio. Asnjë. Do kesh një takim. Nëse të refuzojnë atëherë? Po se më mirë për të cilë ty dhe Antigonën. Pak të mësoj diçka nga juve. Jo dhe doshin. Beratin. Ha? Beratin. Beratin. Unë s'kam dalë për Zotin ma të, pare jave kam dalë për Zotin. Betohen për Zotin. Nëse ma sinqertin për para kem pas dardin, në këtë emision ma sinqertin e kem kënë. E thot, urna. Kome buni ta kem vesh hotri që ma e sinqerta shtu. Për këtë vojzat. A pranon takimin? E pranon takimin, vesh që ma e sinqerta. Vesh ma herët. E kanë drejt? E refuzaj takimin. Sko du takimin. Dhe fani. Ti më stoll. Aja, një normal. O krejti kanë drejt. Ja mërë ju veç ashtu të dok vetja. Veç pak. Ashtu të dok Juli ka thonë në lhe, më stuj për mu. Për mu, zero. Juli ka thonë në lhe, më stuj për mu. A që shtoj lhe me? Ju ko, hi e me bostu. Gjëtë mund, që do në misë e të këmbrojt. Veç e të refuzaj. Ajoj, dhe da mujna mjo për mu juve më stuj. Këta nuk e meritoj mizgjeta. Edhe që ta që qeni. Amo ti e aj që puna këti mizgjeta se një që puna mizgjeta. Asone, valla. Pjeqë më si zgjeta. Asone se zgjeta asë një. Qa jam të skenaru. Krejt skenaru konë. Bajden, që mikron dhujnë. Për zotin nuk kam dhe qartë tjero. Do vetja njerë pranë. A do dalesh apo do refuzojsh? Lule e ka lutë Elhamën. Qire, unë dalë, ama në këshërë. Krej kloja e ka bojnë. Së mundën i me na ullë poshtë. Unës më the, ta kemë me krigorosën e bojnë a minur shëshërë, nuk ma me nësë. Jo, nuk dua, nuk përne. Apo nuk e bojnë. Për ndryshe, këtë përëvuzime. Për ndryshe, nuk jemi interesun për lidhe e këto adip se kri. Je ma e sinqert, a qika ma e mirë je këtu, po mu nuk më pëlqen që fëse i putë të djemë të tjerë në buzë me posë diqka me më. Oke. Mirë, oke. Mirë. Jo, nuk do takim. Nuk do takim kri. Me dikon tjetër. Nuk do. A në mundësh mi dru krejt, a djemi pru tjerë, pra ma se... Pati, shahti, Ronaldo, këna me takati, penal... Edhe ti do në takim e Bajramin. Që sa interesant është lu e është. Berat, matë mirë. Berat, berat. Këto që janë top qale. E kemë. Do në ramë që për gjumë. Se do në ramë që gëmë këtër atë në zë. Gjikëm, it's my love, real, babo. Te prishim skenore. Tre vjeqorë të lu e. Opa, e ramë. Që sa interesant e kemë lu e. Që sa interesant e kemë lu e. Kri e zgjedhë Bajramin. Kosh? Kri. Tash është në dorën tonë me zgjedhja do me Krin apo me kënde po të tjetër me Elhamin. Ja, qysh me dorën tonë. Jo. Kjo më ka zgjedhë para Elhamin, ja, domethënë. Po. Tani Krija, do ti po të më dol me mua. Prit më sugut. Sa për e para. Është e para sepse unë ju kum don mundsin. T'ja kisha jo pasaj mundsin, kështu që mos e çit ato sikur. Unë normal, kam kalim takim me para Elhamin, unë dal me Elhamin. Po tani nëse pranon Elhamin, më dolun me Krin, dal me Krin. Elhoma ka do me dollë kjo edhe me tjetër kona, do me bo të kem? Po do me të ratu. Në që ose fokusum tonë, fokusot tonë një të tjera.
Po, atë fokusimin do tani, amo, se na sefte, se... Jo, kun pa që kam zonë më ta. Se do me thonë, kemë korra, beden. Valjan, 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 jo, seriosisht e kam, unë s'kun pos ta kemë korra, me lehon do me thonë e kena takimin e por. Nëse, na pëlqen do me thonë raporti, i ka cje. E tani do me thonë, nëse pëlqemi, adin kështo, me Elhomën... Kërës do t'jetë si gomë rezervë, lërës së të duha së ty. Ba, po ta shame boj kri, jo, ne kjëm zgje dhe para, mi thonë jua. Do të analizoj me analistat, vendin e takimeve tash. Pse? Hajtë se ma bunë. Qëtësi, do të analizoj. Unë mënimi jam është, se brati e refuzoj me një farë arsyet dvetën. Më falë po. E refuzoj me një arsyet. Së rëzësht më po qekë. Po marë si sërëzisht, se tha përshka këtë takimit edhe. Po Luli pas një arsyet refuzoj. Sepse i tha ki bolloj. Pasha zotin se kisha refuzoj në korë. Po? Amo, kjo që ndërhyni që tha e kini po me plan jashtë, që kjo mund ndjekje, se kur se kisha refuzoj? Ani që... Kur se kisha? Po për që ata po të tëmë... Une, edhe nëse zdel kem takim, une pranaj takim, më zdel, s'du me po takim, në stë, une dal takim. A po pranon se Luli me inat e boni? Pasha, mutërën, shkok i kësoj së në pashio. Po në njërit pa vlirë që bja me fjollët. Qërë se... Zbër mund diku të tjertë. O jo, po kjo, qdo aspekt ka ndërhyni sot. Po qka pjanin, qka po tani në qa fol kjo është për Ani, shko, kërkoj falje dhe thuje pranoj takimin. Lull, Lull, kërkoj falje dhe kalzoj që e pranoj takimin. Jo, s'kallë vështë kërku falje. Une i kërkoj falje dhe publikisht, t'i njën hamadorën im. Më falë për refuzimin. Por nëse ajo zë inë, shapë njëshmë se jepë dëvërën. A po ajo, se së pëdit është? Po t'i valla se kërë muli poshtë. Veç pak, nash ti mos mëna që t'ku mullu në ty poshtë. Jo, mullu e poshtë. Nga veç pak, nuk t'ku mullu poshtë, se fjole eme nuk t'ull poshtë. Po, që t'e dhe nësot t'u më respektu. Po, mullu e poshtë. Ollu, ollu, ollu. Qështu? Bajram, analistat. Shka o ka ndodhë? Sa pranën se su m'interesan mu vlo. Valen, alo, se ke jo përgjigjen kja? Me thash fjollën temë, mu s'tu m'pranën. Që e përgjigjen kja? Po, analistat i jashtë, sepse ajo është t'u menu. Qështë dush? Se une, kam shka me folë, pësë përfolë. U, kry, lull. Këta djemë të cilë të jakuzojnë të nkojnë qikat që ka indikon jashtë, po dalë që këta ka indikon jashtë. Antigon, momentin që... Vetë një person jam që to që kur njetë një ofendim të keshë përveç Tinës, tira si kombo, se Tina ka meritu me ofendu. Me sillet e sojnë, a me njëronë që në vetë që ka bo. A tira asë një në të thujnë publikisht që i kom njëru, se i kom thonë dishka të keqe, që ku janë në të fullë. Me thonë dyrë dishka në ty. Vesh mos ishte hund gjithkon se gjithmon të ktheja, qaq. Sko lidhe. Ani pa, digon a fjollën tem, plut na, pak, nëse pëm pëngu, unë të respektoj. Asi herë dhe nga ka respektu gjithmon, edhe për atë arsye, pa ta qef, mja jep një mundësi për një takim, po... Sko problem in, të kam zëva. Vjetë në duar në tonë, ta, që ka zëvë. Edhe unë e shumë. Se di, valon, se di, e shojnë ndërko. Për momentin së jam të mësë muli poshtë për dikën që së... Mirë. Se di, mu më dukë që Luli e përdojë ti në vetëm si pretekst, kur njëri u ka qëllime, nuk ngecë me një fjallë, nuk kapët për një fjallë, gjithësësi e shofa carimin edhe në me zvajzave, djemët nuk i kuptoj. Nuk e di pse e një pjesë e këti emisioni nëse nuk doni me bo njëftësi, nuk doni takime. Gjithësi, po shfryzoj rastin edhe momentin që ti lusë kandidatë të cilë ka në qenë pjesë e këti emisioni në sezonin e arshëm, nëse nuk dojnë me u njëftu me qika dhe nuk dojnë takime dhe dojnë mi poshtnu vajzat që është ndodhë këto në emision, më slemron heqë, se nuk dhe ta kenë shansën si këta me qenë infinit këtu në këtë studio, do të kenë rezerva, do të marrë ma shumë kandidat dhe në momentin e parë që të lejmërot një problemi t'il nuk do t'i keni mo pjesë në studio. Për vojzat, për më vjen keqë edhe prej Gonës, edhe prej Inës, po ashtu edhe prej Kris, për marrë një dosë përgjithsia dhe vetë që këta djemë janë këtu në studio. Së përdi që kam ju thonë tjetër. Po është i fëtëri në takim, këta sot bosë, ako kam po krejtë. Kisha do është më ndërhysën, s'po mëja, nuk ma lëndër gjithë. A ba me më shesh gojnë kur foli, sa më të falë bre. Po hesh, kërë e mura, thashe më ka foli shuj. Po, plom, shuj. Antigone, a këtore. A ka e din vetë cilë tja në lëndër. A ina, pëmleve është 3 minuta kom e foli. E 20 herë që i të nga ofendu publikisht para ketë Kosovës, para ketë Evropës, para ketë Shqiptarëve te, djemve.
Veqësha posa me mgu edhe qëse nuk ka qashtu, këtë publikullet nga këthejnë komend. Nuk jena nga njerës degenerum, nuk jena drëgjerosha, nuk jena të pashkollum, qasë që kom shkull garantët që 99% një shtyjnë atë qysh dush me mentalisht, fizikisht qysh dush. Nuk jena nga njerës pra pambetën, po morë më fendime. 25 epizodat i nuk jekon analiste qëtu, jekon skin, atje, qysh i dhe në zyre. Ka funksionu emisioni pa asë një ofendim. 4-5 epizoda e orën të kuptaj, këtë e dojnë a fomen, ti e shumë e famë shumë e këtë. Ama, unë e përmenimin tem, emisioni që otu posë ma shumë debatet, këshia është kokujat, arsyja është se ti, po na ofendën neve, na nuk kena njerës të pashkull, na kena shumë dashni me japë, na shta qa shumë kena dashni me japë, qa sa tha, kapëm, vlojnë a njoni me tjetërin, hinan debote me qika, pse do më thënë qa qina të sinqert, kena dashni sinqert me japë para qikav, nuk e durojnë a pa drejtsin. Se me kona, shuj, me konë na, që bujna aktrime, edhe nuk kena ndjenja për një qikë ose një pëlqim, pa shalon edhe minit që me do, na këshumë dollë takime, këshumë bërë show, i shumë desh, i shumë puth, i shumë shkun sa unë, na kena sponsora që na vinë, folë zotit valoni, doshë, këti i organizojnë këtu. Ki sponsora sa dushku me bërë takime. Po nuk kena na njerë si zdina me jabë dashni, na kena shumë dashni me jabë, po dhëtë me morë dashni. E nuk mundëm na me jabë dashni për shumë i ca të me kanë lidhe jashtë. Nuk pëtësej ku më su prekni na njonat personal as njonën, e dina ato cëllat jenë vetë. Mas në ofenda Antigonë se nuk të hije, e ki një moshë, e ki respektin ekstremt malë për ketë neve. Na dojnë atë respektu, na nesër me kunë diçka, mëse bëzët për të kesh portë që kina me orë me të një mujnë anë. Ama nuk bëme në ofendu se nuk jenë qikat me pëhëri aty e na me kunë degenerum se nuk jena qashtu valoj bile një që njerë zemrën matë mirë se këtu e kena. Qika është po ta me të? Valan, bitë gjitha, na... Nuk i kena ofendu që shë në kanë ofendu këta neve, përse se kanë bo këta vetën me i dash nasu, mjë jep dashni na faj nuk ju kena. Mas parti me qëfar seneve jënë marë disa për i të në këto, me neve, me shantasha, me sene nësë jena marë. Apo kuptan, na femna jena si jena marë me ta, ma si gjestë të thmive, apo kuptan. Nuk kam kur gjokë ndër të, nëse cili e ka personalitetin e vetë. A mom vjen keq që nuk e kam bo vetën, nam ju jep dashni. Ma, valon, s'po që një fjallë që ta beratit që kur ka edhe Antigona, sa ka ndodhur probleme. Unë nuk besu se ka faj Antigona që Petriti është ignorant. A kupton, janë komplet butalliqe. Po pra, se ti the, jo, pra jo, nuk ka faj Antigona që Petriti është ndërtuar e tjilë. Ose mi dani, mi dani, mi dani. Kupton? Jo, ti qesh, jo, i qemi të mështë. Qesh, ta të gjojmë Antigona. Së është mikrofoni për të shpeti, Letjetë Berati ka drejtën e vetë me mëndu që ka danë. Une jam prej ditës parë në këtë emision miqë. Jam producent i këti emisioni, nuk jam analiste, i kam thanë këshillat e mija mëra paskene. Kam dalë për para se publiku më ka kërku, jo pse Berati më ka kërku. Kam dalë për para se pse mendimi jem është maj vlefshëm. Edhe jam e bindu në atë që ka flasë, pra prapë se prapë. Po ju të regoj që unë e kom hekën montash aqë shumë ofendime nga këj emision, edhe nëse keni qef, unë e mu i miqit, unë e kom hekë aqë shumë ofendime prej kësynë djemve e mas shumë ti prej Beratit, sidom mas për vajzat. Vajzat janë këtu prezente edhe munden me të regu, po më vjen keq që Berati më rguzimin me full me mund në këtë frymë, emnin Eldorado e ka, sepse unë ja kam dhanë Eldorado. Gjithësëse, falimderit Berat, falimderit për sjellit e tua, falimderit për tanë këtë arogancë që e kënë dajmeje. Mu nuk më banë kur gjo, unë karjerën e kom bo pa e më në tanin, edhe këto jam konë edhe kur tis je konë, edhe kam e qenë këto, edhe kur tis kem e qenë. Nuk të bënë shkolla edukat, nuk të bënë shkolla asë futbalias, edukatën duesh mi pasë. Abdim. Okej, e kena po na, ti e që 30 javë me neve, e kena po. Jo, nuk jam 30 javë me ty, jam 24 javë. Jo, unë jam, po mide është 30 javë. Pa volim realisit, ti nuk je. Okej, sa i përket vajzëve që keni lidhje jashtë, këtu në kajnë dalë video, edhe video djemëve që kajnë lidhje jashtë. Po kajnë, gjithë shka kena po na, për që ta kohë sajna, këtu kena po gjithë shka. Unë i di që ganja, është refuzu sot për i teje, jo pëse ka lidhje jashtë. është refuzu sepse ka dalë me një
me shoqëni. Me një konkurrent, po, me një konkurrent tjetër. Se duron, kanë dalë. Jo, jo, Petrin e kam shumë shok. Ja, ja. Nuk e tri, jo. Ashtë qore thap se ka dalë pa vet. U po. Ne flash nuk un pëlqen që them na që domethënë që menojnë tarme me posni takim ose na shtam me përfundu bash si çift, me dal prapa meje me konkurrent. Ka dalë, këta kanë dalë në mënyrë shoqënore, edhe kanë dalë në vende publike. Buk me blet. Ty pengon. Jam ja komë kum veçë jam. Po, kjo kallzon për ty. Kjo kallzon për ty. Po, që kjo karakter jam burr. Kallzon për ty, në rregull, je. Burr, jo, po, po. Se siv, brati ka qef mi pas krejtë në kontrol, pra, pse kembo që tha debatet jenë prish, mas shumë ti brati ka prish debatet, po na gjithë e kemi duru bratin, i kem video që sa herë që ndërprej emisioni, ndërprej për shkak bratit, jo të shumë të në rasteve për të në hertë, sepse i ke ofendu prej erëzës se se cilin qik veç me shantare, e dhejt e producentja, ka që ke person të natën e mjërë.